10 viktima, 25 plagosur. Pyetja që të vjen natyrshëm është çfarë arme ka përdorur? Me siguri ka qenë një armë automatike dhe nëse ka qenë vërtet e tillë, a kishte marrë leje ai për këtë armë, njësi e pasionuar mbas armëve, sepse ka informacione gjithashtu se ka qenë i pajisur mirë, pra me artileri të rëndë dhe dinte të përdorte mirë armët. Ky është informacion është i sakt, ka qenë te pripajisur dhe i ka pasur të gjitha armët, i ka pasur me leje sipas informacioneve të fundit në shtyp. Dhe kjo ka qenë dhe arsyeja pse ka qenë në grupin e të dyshuarve për të vrasjen një javë më përpara që është bërë babait me fëmin në këtë pyllin këtu në Çeki, në Prag, sepse ka qenë nga mbajtësit i armës që ato kanë dyshuar që ka qenë arma për cilën me të cilën është vrarja, është vrar babai me fëmin e vogël. Dhe për arsye ka se kanë pasur shumë, do me thënë të dyshuar, nuk kam pasur policia kohë të dhia komat e ky person, po ka qenë një nga të dyshuarit po, për dhunën që është bërë para një vit, para një jave. Po, zonja Peza, është zbardhur e gjithë dinamika e ngjarjes, bëhet fjalë për një ngjarje të organizuar, ai ka shkuar në auditor dhe ka shtën mbi të gjithë studentët, ka pasur një konflikt fizik me dikë, a nuk e di, çfarë dihet në lidhje me dinamikën e kësaj ngjarje? E ka organizuar, pra kuptohet si një organizim nga ana e policisë. Policia deklaron që ai ka ardhur me qetësinë më të madhe, ka pasur një çantë të madhe me vete, u ka pasur armët, por në tek fakulteti i letërsisë nuk ka, domethënë nuk të kontrollojnë sepse aty kanë shumë dhe biles dhe dekania, pati domethënë pati një mundësi dhe e shpjegoi këtë gjë që neve nuk mund të ndalojmë dot studentët të vinë me valixhe të mëdha sepse kemi shumë studentë që cilët nuk janë nga Praga, po janë dhe nga jashtë Prage, kështu që por neve nuk ka qenë dyshim që ai ka ardhur me një valixhe me një çantë të madhe sepse është normale për studentët tek neve. Ai ka hyrë me qetësinë më të madhe, ka shkuar në katin e 4, të cilës kush dekanati, dhe aty ka filluar të dëgjuaj ndaj viktimave, ndaj personave studentëve që kanë qenë aty. Ples ka vdekur dhe një shefe një departamenti, dhe ajo ka qenë ka dhënë mësim në atë moment dhe ajo ka vdekur. Domethënë lajmet e fundit janë që ka qenë drejtoresha e departamentit të muzikës, ajo nuk është më midis nesh. Dhe pastaj ka shtën ka gjuajtur ndaj viktimave të tjera. Domethënë nuk është se ka qenë organizuar, ai ka ardhur, ai ka bërë, domethënë në kokën e tij e ka pasur organizuar për të vrarë sa më shumë njerëz. Po. Dje gjatë konferencës së shtypit që pati drejtori i përgjithshëm i policisë çeke, zoti Vondrashe, ka i deklaroi që ky, domethënë një nga informacionet e fundit që kanë qenë, që ka qenë në kontakt me një rrjet social që quhet Telegram, po ky rrjet social fatkesish nuk bashkëpunon me policinë çeke, kështu që ato në koma si kanë marrë informacionet e sakta dhe mendoj që ai ka pas qenë në kontakt me një vajzë ruse e cila para 2 jave ka vrar 2 student në shkollën e saj dhe ka plagosur 5 studentë të tjerë dhe pastaj ka vrar veten. Domethënë ai ka kopjuar, mendohet ato çfarë ka bërë kjo vajza. Pra duket ngjarje e frymzuar, le të themi. Ngjarje e frymzuar, kjo ka qenë puna. Domethënë në rast të tij. Edhe një detaj tjetër, zonja Peza, mbasi ka shtën në auditor, ai ka vrarë më njëherë veten apo ka shkuar në të gjitha ambientet e universitetit? E bëj këtë pyetje sepse fotot dhe videot ku studentët vareshin në dritaret e ndërtesave kanë bërë xhiron e rrjetit dhe të jep përshtypjen se 24 vjeçari ka shkuar në të gjitha ambientet e këtij universiteti. Ai është munduar të futet në gjitha ambientet, në momentin që ka filluar të shtënat, vetë dekanati ka dërguar email studentve që të mbyllen në përto zyrat, ose studentet dhe punonjësve që të mbyllen në zyrat, të mbyllen në klasa, dhe të mos lejojnë asë njëri të hy brënda. Dhe biles disa profesor kanë qenë shumë të shkatët që i kanë mbyllur dyer dhe kanë vendosur raftën mbas dyerve. Dhe biles sot, zoti Vondrashe ka pasur, me thënë drejtori përgjithshëm i policisë çeke, ka pati një konferencë shtypi dhe ai, me thënë, tregon momente dhe policia dhe mëse kanë pasur kamera, po nojnë si dhe policisë ku kanë hyrë në universitet, regojnë momente ku janë në futur në një klas, ku kanë qenë do me thënë të mbyllur njerëzit, të friksuar studentët, dhe ata që kanë bërë në fillim fare, kanë kontroluar nëse janë regull të gjithë, dhe pasta i kanë nëzirë jashtë me duart sipër, se kanë nuk dini, nuk ishen sigur kush ishte ky person. Kam një shkëputje me zojën Peza, nuk e digjoj. Më digjoni tani? Më digjoni? Jo, ende nuk digjohemi. Zonja Peza, kemi një shkëputje. Po, tani jemi rikthyer. Po, po thoni. Jemi rikthyer. Po.
Okay. Atëherë domethënë ishte një skenë e tillë, domethënë që pash në lajmet e sotshme kur policia çeke hap pas hapi fillon domethënë kalon nga kati i parë, kati i dytë, kati i tretë, kati i katërt, në katin e katërt gjendesh sulmuesi. Ai pastaj kanë kontrolluar të gjitha sallat e mësimit, janë një persona studentë të cilët kanë qenë brenda këtyre dhomave të mbyllura, brenda sallave të mbyllura, ata i kanë kontrolluar dhe i kanë nxjerrë jashtë dhe pastaj kanë shkuar pak nga pak dhe kam duke pasur informacione policia nga punonjës të ndryshëm që ai gjendet sipër në çati dhe kanë shkuar në çati dhe ky djali në momentin ku ka parë që policia është rreth e përqarkti, atëherë në atë moment ka vendosur të vitet pra. Po, a dim për afërsisht se sa ka qenë numri i studentëve në momentin e ngjarjes në universitet, Sonja Peza? Momentalisht nuk i dihet fare, po dihet unë di nga sepse un kam shumë kesha akoma në fakultet dhe njëra prej tyre me cilën fola sot ajo tha që ky paska hyr tek salla ku ka qenë mësuese që ka dhënë mësim, pedagogë që ka dhënë mësim, ka qenë gjua çeke për persona që kanë qenë shur dhe me mes. Aty paska, domethënë ajo profesoresha që kanë në spital e plagosur, kurse disa studentë janë plagosur rëm dhe ato gjendem gjithashtu midis të plagosurve. Domethënë për numrin e saktë, domethënë sa student kanë qenë nuk momentalisht, do me thëmë, policia akoma nuk e ka liruar të numër, akoma nuk e ka dhënë këtë shifër. Po, ju keni qenë edhe vetë ish pedagoge në këto universitet, a mbahet të mënd të ketë ndodhur një ngjarje kaq e rëndë ndër vite në dekada? Asnjëherë nuk ka ndodhur në një gjë e tillë. Në Republikën Çeke ka ndodhur në spital, ka ndodhur në një vend tjetër, por në Pragë dhe në asnjë fakultet nuk ka ndodhur asnjëherë një rast i tillë. Nuk është, do me thënë është hera e parë që ka ndodhur dhe si pas informacioneve që unë kam, 13 veta janë vrarë direkte dhe vetëm një person ka vdekur pastaj më vonë në spital. Do me thënë 14 është, sepse një ministri djekur foli tha që kanë qënë 13 të vdekur dhe do me thënë i 14 i ka ishte zotëria, ky djali, kurse pastaj sot në mëngjes drejtori i përgjithshëm i policisë deklaroi që janë 14 të vdekur, 14 viktima dhe kjo për arsye se personi 14 ka vdekur në spital. Po, zonja Peza, për të kuptuar diçka më shumë se çfarë ka shtyr 24 vjeçarin kundrejt një akti kaq të rënd, 14 viktima dhe 25 të plagosur. I that pak më parë, vinte nga një familje e mirë, familje e qetë, ai vetë një student i jashtëzakonisht shumë i sjellshëm, ekselent, ndoshta pak i mbyllur në vetvete. Ka filluar policia që të shikojë në rrjetet sociale sjelljen e tij, marrëdhëniet që kishte me ndjekësit, a gjëra të tilla? Sigurisht policia që ka filluar të ndjeki gjithçka, të gjitha lidhjet që ai ka pasur. Pra cilat janë pistat ku po jeton? Po, të gjitha do me thëmë policia këto, por ka kërkuar gjithashtu nga mediat që e ka kërkuar nga të gjithë do me thëmë partnerët në ambientin mediatik që të mos kërkojnë informacione më shumë, sepse janë akoma duke hetuar që është vjen çfarë ka ndodhur. Mbi të gjitha dhe vetë universiteti është mbyllur që nga dita e djeshme, do me thëmë fakulteti letërsisë. Nesër ditë zi. Është mbyllur fare sepse ai përveç armëve që kishte me vete ai ka pasur dhe municion thotë dhe ka pasur gjithashtu dhe bomba me vete. Kështu që janë domethënë gjithçka policia akoma po heton dhe kërkon nga media që t'i lejë mundësi të hetojnë të gjitha pistat e mundshme.